Aleksandar Vučić do të vritet, ja çfarë thot politikan i njohur serb. Lideri nacionalistëve në Serbi, Šešelj, ka tronditur opinionin serb pasi sipas tij do të tentohet të vritet presidenti Aleksandar Vučić. Sipas tij këto paralajmërime duhet të merren seriozisht. Dikush dëshiron ta helmoj ose ta shkatëroj merzimin e një avioni, ku do të jetë ai ose helmi me ushqime, ka thënë Šešelj. Por megjithatë ai nuk ka specifikuar se kush kërkon ta vras presidentin serb. Kohët e fundit, Vučić ka acaruar marrëdhëniet me kishën ortodokse serbe, pasi ka paralajmëruar zgjidhje për Kosovën, por kjo zgjidhje do të nënkuptoj lëshime të reja, veprime këto që kisha nuk i pranon. Por edhe nga ana tjetër, homologu kosovar Hashim Thaçi ka paralajmëruar se marrëveshja me Serbin do të jetë e dhimbshme edhe për Kosovën, ndërsa në opinion është spekuluar që do të ketë ndarje të Kosovës, por deri tani, këto pretendime janë mohuar nga Thaçi.